Ngjarje rëndë, ambasadorja bie nga ballkoni dhe humb jetën. Ambasadorja e Italisë në Australi, Francesca Tardioli, ka humbur jetën pasi ka rënë nga një ballkon në qytetin e saj të lindjes. Sipas mediave italiane, mësohet se ambasadorja u gjetë vdekur jashtë një shtëpie në veri të Romës. Në lidhje me këtë ngjarje të rëndë, ka reaguar edhe ambasadorja e Australisë në Itali, e cila e përshkroi atë si një nga dhuratat më të mëdha të Italisë për Australinë. Lajm tronditës për ndarjen nga jeta të ambasadores Francesca Tardioli, e dashur mike, kolege brillante, diplomate shumë e respektuar, shkroi ajo në Twitter. Faqja zyrtare e ambasadës italiane në Australi e përshkruan Tardiolin si një diplomate të lartë që mbante postin ambasadores që nga shtatori i vitit 2019. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.